Shkolla fillore Ismail Qemali ka dalur fituese në gara të futbollit të vogël që është organizuar mes shkollave të qytetit të Gostivarit dhe rrethinës. Kanë qenë gjithsej 9 shkolla pjesëmarrëse, kurse ekipi në përbërje nga nxënësit e klasave të 8 dhe të 9 të kësaj shkolle ka fituar të gjitha përballjet. Ata nga dita e nesërme do të vazhdojnë garën në nivel rajonal, duke u përballur me nxënës nga shkollat e rajonit perëndimor. 5 dhjetor u mbajtën garat komunale në kuadër të shkollave fillore në disiplinën e futbollit të vogël, ku shkolla jon Ismail Qemali, me përfaqësim me ekipin tonë, morëm pjesë dhe fituam 4 ndeshje, nga të cilat dolën fitues, kështu që edhe siguruam edhe kualifikimin në garat rajonale. Ekipi jon përbëhet nga 10 lojtarë, nga të cilët janë pjesë të shkollës tonë, të klasave 9 dhe të 8. Janë nxënës të talentuar, kështu që shpresojmë dhe më të qetë në fitore më të ardhshme. Garat rajonale janë pak më të vështira se këto komunale, megjithatë skuadra në përbërje prej 10 nxënësve nga shkolla fillore Ismail Qemali janë duke punuar intensivisht për sfidën e radhës dhe shprehen të bindur se dhe atje do të korrin suksese të larta. Sot dhe kemi stërvitjen e fundit me ekipin e shkollës, më 22 dhjetore martë, vazhdojmë më thonë në Demiris Arshkojmë, udhtojmë, garat janë në mëngjes në ora 9, shpresojmë me ekipin cilësor, me nxënës të sjellshëm, shembullor, vazhdojmë edhe që më thonë synimi jonë është vendi i parë, kam besim të kjo ekip, si nxënës të disciplinuar, edhe ashtu shembullor, po ashtu edhe janë lojtarë të talentuar. Synimi jonë është më thonë vendi i parë edhe aqe. Kam besim të kjo ekip, shpresoj në fitore në çdo lojë. Garat rajonale në futboll të vogël mes shkollave fillore janë të ndara në 3 regione, ato perëndimor, lindor dhe regionin e Shkupit. Nga 3 regionet, nga 2 ekipe më të mira, pastaj do të marrin pjesë në garat në nivel të shtetit.